Kur kam qenë e re, zbrisja qafanën me amaune vetëm e një dorë, vetë, retulloja të timonin, edhe pastaj kur Elena folio në dishez, i fusja marshin që ta zbrisja me marsh. Pa përdorur fare frenat, të gjithë shokët shoferë thonin, si a bën ti që nuk i djek frenat. Unë ditë luaj shumë mirë me fleksionin, këtë i them, të gjithve.